bisedën e sot me këtu. SIGAL UNIQA Austria, dhe Durrës. Nga ana tjetër, du të prezantoj edhe dikë që akoma nuk është këtu afër, që quhet Frano Kulli, dhe që është botuesi i Stefan Capalikut. Sa ai që është personazhi kryesor, gjithsesi personazhi bisedës tonë përbashkët, që quhet Stefan Capaliku, po them vetëm ka që është dramaturg, regjisor e përkthyes përveç se shkrimtar. Me lejen e tij do të lexoj shumë shkurt një biografi të tij për ata që ndoshta nuk kanë pas rast me u shohnu më shumë se sa kaq. Stefan Capaliku lind në Shkodër në vitin 1965. U diplomu për gjuhë dhe letërsi shqipe në Universitetin e Tiranës në 88 dhe vazhdoi studimet mëtejshme në Itali, Çeki dhe Angli. Në vitin 96 përfundoi doktoraturën e tij në Universitetin e Tiranës. Nga viti 93 deri në 98 ka qenë drejtori i Departamentit të Letërsisë në Universitetin e Shkodrës. Nga viti 98 deri në vitin 2003 në Ministrinë e Kulturës si drejtor i Drejtorisë së Librit. Ai gjithashtu është regjisor i teatrit dhe i filmit, që nga viti 2005 ka punuar si studiues në Qendrën e Studimeve Shqiptare dhe profesor i estetikës në Universitetin e Arteve në Tiranë. Shfaqjet e Capalikut janë interpretuar në disa festivale ndërkombëtare teatrit, ku kanë marrë çmime kombëtare dhe ndërkombëtare. Pjesë të veprave të tij, poezi, prozë, dramë dhe ese, janë përkthyer në gjuhët angleze, gjermane, frange, italiane, rumune, polake, bullgare, serbe, maqedone dhe turke. Ai është kandidat i çmimit Europa për realitetet e teatrit të ri. Stefan Capaliku i shpall nga Ministria e Kulturës si dramaturgu më i mirë për vitet 95, 2003, 2007, 2012, 2016. Urime mjeshtër. Faleminderit. Sot jemi me promovu dy vëllimet e para të romanit SECILI CMENDET sipas mënyrës vet. I pari volum ka 188 faqe, i dyti ka 212 faqe, edhe është pjesë e votimeve fishta. Ajo që bën përshtypje që romanin, veçanërisht në vëllimin e parë, gjallojnë rreth 130 personazhe në Tiranë. Si ja keni dalë? Unë kam marrë me shumë knatësi në Durrës. Me të drejtën është qyteti që e mbyll turin në promovimeve të dy vëllimeve të mia të këtij romani, i cili roman mendoj se do vazhdoj me një vëllim të tretë si vjet. Pra, unë e kam botuar të parin në dhjetor të 2016, të dytin në dhjetor 2017 dhe metem me shpresë në dhjetor të këtij viti do kemi vëllimin e tretë. Më këthyre pyetja e GEZIMit, 130 personazhe. Të këto në fakt janë personazhe që nuk i kam shpikun. Janë personazhe që kujtesa ime i ka grumbullu në mënyrë krejt intuitive dhe po themi pa dashje. Pra, unë nuk jam një person që ka marrë shënime nga jeta ime, siç ka shumë njerëz që marrin ditare apo marrin shënime në momente po themi kruciale të jetës vetë. Unë kam marrë jetën time vetëm një ditar, që është i fundit viteve të 80, është koha e rrëzimit komunizmit, ditar që ka nis ditën kur ka nisë revolucioni rumun, kur nis protesta kundër Ceaușescut në dhjetor të vitit fundit të 80. Dhe kam menduar se ky ditar do më shërbente shumë për të shkruar vëllimin e dytë të romanit. Në fakt, ka në krejt e kundërta. Në momentin kur e mora në dorë dhe u takova me ato shënimet e mia, pata një, nuk e di që, pata njësoj kundërshtije, ndaj njësoj gati, njësoj neverie në aty në xhanave që unë kisha shkru, për shkak se unë kisha pas ndërtu të vërtetat tjera në mendjen time gjatë kësaj kohe. Dhe këto të vërtetat që kisha ndërtu në kokën time, tek unë vinin në më natyrshme, më natyrale, se sa
që mund të vinin ashtu në përmjet një ditari. Pra e brakisa dhe këtë ditar. Kur falenderës që i ke numru 130 gjatë leximit, se nuk është edhe kjo punë në letë një numru, po më kujton një histori të Tolstoj. Kur Tolstoj ka shkruar Luftën e Parë, lufta e parë që mahet në botën si romani me më shumë personazhe, janë dikur 600 personazhe. Mirë po, thuhet, si legjend, nuk e di sa është e vërtet, po thuhet se Tolstoj kishte ndërtuar disa buratina prej balte dhe i kishte shkruar emrin dhe i matën te tavolina atij e punës. Do të ishin nga 2 buratina i pasan para prej tavoline, kanë rënë tokë dhe ai nuk i ka vure, dhe i ka vazhduar me shkruar romanin, derisa i ditë pastrusja, shërbysja, i ka thënë mjesht e ty të kanë rënë 2 personazhe në tokë, edhe ky i merr të shti dhe është problemi i tij është si mi fut edhe në roman të shti këtë 2. Edhe diku te vëllimi i tretë i veprës, i ka 4 vëllime, ai thot, shikoni thot, më duket thot se filani me filanin janë akoma gjallë. Edhe i integron edhe në romanin e vet. Është një histori personale ajo që keni shkruar në 2 vëllimet e para, apo është një histori më shumë se personale, historia e Shkodrës? Ajo është një histori thellësisht personale, që kam shkruar, pra duhet t'ja themi pranishmeve që vëllimi i parë i nis ngjarjet në vitin 67. Pse i nis në 67? Nis 67 për shkak të 2 ngjarjeve të mëdha, një në nivel, po themi, në kombëtar dhe një në nivel shumë privat, në shtëpinë time. Ngjarja e parë, siç ju shkon në letrë përmend, në 67-ën Shqipëria shpallet vend ateist, prishen kishat dhe xhamit. Dhe me qenë se shtëpia ime kishte qelluar me kënd një mur ndate me kishën e Fretenve në Shkodër, rrëzimi i kompanjelit të kishë Fretenve ka kanë një ngjarje jashtëzakonshme. E për një fëmijë, siç kam kanë unë, ka kanë një traumë, ka kanë një punë gati tërmetit. Në fakt unë e kujtoj natën kur ka ndodhur kjo gjë, domethënë natën tuaj, jo natën time, po kujtoj që në libër nata përkon me 2-3 gjana. Nofta gjaja më rëndësishme është që kishte ardhur prej Romanie një televizor, po. Kjo të është ngjarje lokale, pra në një moment kur ndodh kjo ngjarje e madhe që është rrëzimi i kompanjerit, pra mbyllja e shkatrimi i kishës, në shtëpinë time i mat që ishte agronom me zanat, e kishin thënë se do t'u hapte Instituti i Misrit në Shkodër, e kishin thënë për një specializim në Rumani, kishte ndaj 6 muaj në Rumani dhe tana dietat e tija i kishte bërë televizor. Dhe kishte ardhur me një televizor Venus prodhim sovjetik i blem Rumani. Dhe unë i baj bashkë të ngjarjes. Këtë ngjarje nuk ka ndodhur në të njëjtën natë, po kjo të është zanati shkrimtarit, është më marrë dhe me i bë bashkë këto dy sende. Dhe çfarë ndodh? Ndodh që shtëpia ime automatikisht kthehet nga një shtëpi normale në një kinema publike. Se ta njerëzit e me hallës vinë për me pa televizor. E duhet me ditë se në 67-ën, në atë kohë, kur po flasun, në Shkodër ka pas 5 televizore. Gjithsej. Do të thoni ju pse është interesant ky fakti i televizorit. Është interesant fakti i televizorit sepse në sytë e një fëmije, siç isha unë atë kohë, personazhet mu me vinë vetë në shtëpi, nuk dalun me i kërku. Po ato vinë për natë në shtëpinë time dhe unë kam mundësinë si një fëmijë prej 9 tavoline me pa, ku di unë, doktor Naraqin, me pa Benjaminin, me pa atë spionin në Laxës, me pa ku di disa personazhe të cilët me të vërtet më kanë shënu fëminin time, e ma vonë rinin time edhe një farë mënyre edhe jetën time. Dhe gëzim është interesant fakti se si unë në imagjinatën time fillova me pa shpinë, jo vetëm si një kinema publike, po edhe si një kishë. Sepse ai religion që ishte prish jashtë, kishte linë mrenda shtëpie tashmë një religion që besonte tek media, tek televizori. Pra imagjinoni televizorin vënë çanër si një altar kishe ku të gjithë besojnë atë çfarë televizori thotë. Pra, si thush, rolin e priftit në kishë tashmë e lun
speakeri i televizionit që vjen të thotë disa mesazhe, disa dhëna, disa çfarë, të cilat njerëzit i besojnë. Dhe ajo çfarë ne shikonim në atë kohë, marrët vesh ishte Italia. Për shkak se qyteti ishte ndarë në dy pjesë, pra ato që i kishin shtëpinë në anën perëndimore të qytetit shikonin Jugosllavinë, sepse i takohet me kanë më afër liçenit edhe me marr valët e malit zi, e Titogradit, e këto tjertë, pra aty ku kisha shtëpinë unë, merrshin më kollaj valët e Italisë, se kishte një fat i madh i dush për ne. Në qoftë se mund të ndërpres, në atë kohë ashtu siç thënë ngjarjet që kanë bërë vakin në shtëpinë tuaj qoftë edhe me imagjinatën për me i bërë bashkë. Kanë qenë ngjarje të rëndësishme, jo pak ngjarje të rëndësishme jepeshin nëpërmjet televizorit. Nëpërmjet televizorit në atë kohë ndodheshin disa gjëra, për shembull, si rrin njeriu i parë në Han. 69-ën mos e bëj. Pastaj kemi kampionatin botëror të futbollit 1970-ën. Gjithë lagja ka me pa tek Tefa. Unë kujtoj 66-ën sepse ty qenë më i ri 10 vjet. Kampionatin botëror 66-ës unë e kam pa bankën e pandehurve në gjykatën e Durrësit. Kishin sekuestru një televizor, një familje fatkeqe, dhe aty vishin e shifshin gjithë. Ndërto dhe unë nuk po e shpjegoj më gjatë pse një 14 vjeçar shkon edhe i shikon meshjet atje, pse kjo nuk ka rëndësi. Por rëndësi ka që të gjitha ngjarjet për cilat po flasim, përfshi edhe tifozllëkun Brazil-Itali. Ka qenë jo pak i rëndësishëm. Cancionissimon. Casus Clay, Joe Fraser. Nuk jam pak. Unë du vetëm thjesht me të kujtu se mos harrosh të gjë. Jo, faleminderit se kujton. Kjo është ka qenë një mënyrë se si me sjell në roman, se si vinte situata globale, se si vinte dhe përthyej në një kontekst lokal. Ishte shumë interesant për shembull me i përshkru komentet që bashin në shtëpi, pikërisht kur Ania Apollo 11 shkelin Han. Ju dini mirë se veçanërisht ju të brezit tim dhe ma të vjetër se unë, se kishin dështu 10 misione amerikane, 10 anije kosmike kishin dështu, nuk kishin arrit do të për me shku në Han. Dhe Apollo 11 me 3 astronautë vet me Armstrong, Collins dhe Aldrich arriti me shkel në Han. Dhe atje u ba një farë tifozllëku. Shoku Jusen, që ishte sekretar partije nga një katun aty afër, dhe që për cilët e frymen anti-amerikane, vinte dhe vazhdimisht të thoshte që ata edhe Apollo 11 ka me shku si tjerat. Dikush tjetër është i shqetësoj për këtë punë, si ka mundësi se shoku Jusen po thot se ka me shku dhe kjo me tjerat e kujti se çfarë, dhe kur më në fund Armstrong zbriti dhe nguli flamurin amerikan atje, pikërisht në atë moment, gru së agjës babstem i ratë fikt. I ratë fikt për i zetit. Edhe nuk kishin se ishte verë, nuk kishin se si me nxjerë, ka shumë ishte e ngarku me dhoma, sa që ate nxoren për i dritares. Të shtë imaginoni një trup gruje që del për i dritares e jashtë, se shtëpia doma ishte në katën e parë, se televizori u vu në katën e parë për shkak të peshës, pra se u vu herës i për po, erdhen shumë njerëz, do të rrezikote për me ra për më ushem dhoma. Dhe prandaj u shkoi televizori në katën e parë dhe doli ajo jashtë. Dhe kur ajo doli jashtë, dikush tjetër hyni mbrand, dhe ky tipi që hyni mbrand ishte meti i kinemas. Ne kishim kinema Republikën gjithashtu njët me shtëpinë tonë. Meti i kinemas ishte një person që vete një bobinë filmit, dhe ndërkohë që shfaqej bobina filmit vite për me pa televizor. Pra, këto personazhe, këto 130 personazhe, janë personazhe real. E vetmja gjatë që i ndanë këto 130 personazhe, është fakti se një pjesë e tyre janë, po themin e personazhe pozitiv, dhe ato personazhe kanë përba herojnë të mi, dhe ato personazhe unë i kam thirrë me emër dhe me emër. Arsyeja pse i kam thirrë me emër dhe me emër ka qenë me i ba një homazh aty në njerëzve. Aty në njerëzve të cilët kanë ditë me rujt humanizmin dhe njerëzillëkun në kushte krejtësisht antihumane.
E të tjerë të cilë për një rrethana që për një tjetër janë konformu me sistemin dhe unë nuk kam të drejtë të gjykoj, i kam ndruar. Me këta, qoftë se mund të bëj një pyetje e cila është e pasakët në rreth, si të qoftë, sa përqind e librit është e vërtet, sa përqind është rrjellim? Kjo është një pyetje që unë nuk e kam marrë në shqyrtim në herë, për arsye se unë mendoj se libri jeton në kokën e lexuesit, nuk jeton më në kokën e autorit. Dhe çdo lexues mundet me e baktë me ndërtu këtë raport. Pra çfarë i duket një lexuesit e vërtet dhe çfarë nuk i duket e vërtet. Fatkeqësisht sa më ose fatmirësisht më do të them. Sa më i ri që të jetë lexuesi, aq më pak të vërteta ka libri. Se i duket komplet fiction, i duket si me kanë situatë surrealiste. Për shembull, Kristo Patanaku, që është një personazh i romanit, që është spiuni i lagjës, që vite ai ishte një spiu i shpallur, ishte operativ i lagjës, pra ai kishte pistoletën në brez e tjetër, që vite dhaj për me pa televizor. Ai gjendet një ditë të vu televizorin të vu antenën në fal të pullazi vet, edhe pse s'kishte televizor. Pra ai vetë antenën me i tërgu lagjës se ka televizor, në fakt nuk kishte. Sepse të pasu një televizor në mendjen e tij ishte diçka e rëndësishme. Apo, tash me ia thon dikujt këtë histori, dikujt brezit të ri sigurisht nuk e beson këtë gjasa. Me edhe në qoftë se mund të përfitojmë me bërë një pyetje që s'ka lidhje me ju, megjithëse përgjigjen e kërkoj për jush. Ju keni shpërnda ftesat nëpërmjet WhatsAppit, tu i shkruaj që do të jetë një bashkëbisedim me gazetarin dhe kritikun GEZIM KABASHI. Sa përqind është e vërtet, sa përqind është rrjellim? Unë mendoj se në momentin kur ti pranon për me kanë 20 cm mi tjerë, se ka që është podi, që kemi 20 cm mi tjerë, ti ke marrë rolin e kritikut. Në qo se ti do të refuzosh, do të thoshe mu ja përbes, ati nuk kam mundësi për më ardha ditë e tjetër, unë do të thosha gazetari GEZIM KABASHI refuzoj të vindën takim. Nuk do isha paraziku. Si të qoftë, kemi folë për televizorin goxha, po unë du me pyet akoma duke u kthy tek në qoftë se ka një foto që du. Po ja, për shembull, kjo është një foto interesante, nuk besoj se e kanë patë pranishmit, am fal. Një kjo karrocë me 2 kuaj, në Shkodër është shtirë Sharabajk. Nuk e di a e keni thirrë në Durrës një shtu këto karrocat e nalta për këta karrocat me kabinë. Një kjo të shtirë arquit Sharabajka e komitetit. Pra, pronari i kësaj Sharabajke ka kanë komiteti ekzekutiv, i cili ndatë materiale, ku di unë që çfarë materiale, qoftë arsimit, diçka qësojt, me këtë Sharabajk. Dhe kjo Sharabajk kalon e krenare të jena në pjacë në Shkodër, shikoni se si kanë të veshur njerëzit asaj kohë, jena në mesin e viteve të 80, me bicikleta, me kauboj, me të veshur në keq, me këto këmishat gjithë një lloj e tjerë, edhe kjo Sharabajka që e pret mes për mes, si me ka një lajmtare e ardhën prej Trojet. Po është shoku i saj? Anxelinë Nshati. Anxelinë Nshati, cili nuk jeton më, por një prej fotografëve që ka të lënë një trashëgimi 5 herë më të madhe se sa Marubi në pikpamje numerike. Pa qose prej gjithë Marupëve ne kemi 100.000 negativa, prej Anxelinë Nshatit kemi 500.000. Qa bohan ato? Ato janë trujtur në për fat sepse Nshatit natyrisht ka pas fatin e mirë me punu me pelikull. Pra, qose Marupë kanë punu me xhama që kanë shumë shtajt e tjerë, ai ka punu me pelikull që ka një material shumë më i lirë edhe shumë më popullor. Për shembull, si më thanë për sot për tanin, për 30 tanin, që punon me digital. Ai nuk përton për me shkrep, e bëj se të shkrepë sepse nuk karçon as sa. Përveç se mushi ka që harron se çka ka mran. Edhe kujtohet më vonë. Jo për situatë për Shkodër, për situata me bicikletat e Pops. Kjo është një fotografi edhe kjo e rrallë, sepse është e shkrepur nga një turist holandez në mesin e viteve 80, për i cilit unë kam marrë dhe kopertinën e librit dytë. Edhe është
foto e këtij turistit holandez që ka shkrep gjithsej 6 shkrepe ka mund me bajnë në të kohë në Shqipëni. I kontrolluar ashtu siç ishin njerëzit që vinin nga jashtë. Edhe kjo është e Lizotinës holandez gjithashtu. Edhe kjo është këtu jena paradeks brendshme të Shkodrës. Pra kjo godina këtu është dega brendshme. Edhe këto janë gra që shkojnë të ndërmarrje artistike, se ndërmarrje artistike kalon të ndaj pari, shkoshin në punë. Gjithashtu kjo është një foto jo në Nënshatit, jo kjo është e këtij holandezi gjithashtu, më duket se është e ba me në Gjirokastër. Kjo është një foto anonime, nuk e di se kujt është, por gjithashtu foto e epokës të asaj kohe. Muzeu ateist në Shkodër, kjo është interesante pikërisht për këtë tabelën. Muzeu ateist ka qenë i vetmi muze në botë. I vetmi muze në botë që quhet Muzeu Ateist. Dhe ishte një po t'ishte sot do t'ishte me interes shumë, me interes turistik, sot fakt do të shkoshin njerëzit me pa marrinë e komunizmit, mirë po ne nuk ditem me ba komunizmin seksi, kuptimin turistik fjalës, edhe i shkatërum gjitha. Kjo është një, këtu du munal pak, se kjo është një personazh i romanit. Kjo është zoja e profesor Kolashtës, pra bashkëshortja, Aneta Ashta, zysh Neta, me bicikletën e saj Bianchi, e pa ndame për i bicikletës vetë, një person i cili nobel, i cili mjaft t'ju them, në roman unë i kam kushtu, nuk po them mjaft vëmendje, po i kam kushtu vëmendje, profesor Kola çdo të diel i hypte autobusit dhe vite në Tiranë në bibliotekë kombëtare, sepse jemi në vitet 60, sepse në bibliotekë kombëtare xhenej meshari i Xhon Buzukut. Ju duhet me ditë se meshari i Xhon Buzukut kishte ardhur në Shqipëni prej Padër Justin Roc në fillim të shekullit 20 nëpërmjet 4 arkave. Pra meshari ka ardhur me arka, sepse Padër Justini e kishte fotografu face për face në për lastrat Qelçi. Dhe lastrat e Qelçit peshoshin. Dhe imagjinoni një libër që kishte ardhur me arka. Dhe kishte përfunduar në bibliotekën kombëtare. Tërsi profesor Kolashta, i cili ishte fut rrugës për të ba fjalorin historik të gjuhës shqipe, vinte çdo diel nga Shkodra në Tiranë dhe e merrte një ka një këto lastra xhami, i nxjerrte në diell dhe i kopjote me laps në një fletore, sepse lapsa shkruante më shpejt se sa stilografi. Dhe ai shkreti do të me pas rendiment në punë. Dhe ktheheshin në Shkodër me një fletore të mushën ku u dote me kopju me një saksi të madhe, sepse çdo gabim mund sillte një interpretim fonetik të gabuar dhe mund nxjerrte të lashte të mëdha shkencore. Dhe atëherë zysh Neta i merrte këto fletore me laps dhe i kalote, i shkrute me stilograf, me kaligrafi në do fletore tjera. Pra imagjinoni burre gru kopjoshin me dorë me sharin e Xhon Buzukut. Për çfarë? Për asisen. Të si ti thush një triu sot se këto punoshin për asisen. Nuk i kishte thirrë kush për këtë punë, nuk kishin bërë një kontratë këta për këtë punë. Apo jo? Këto i thirrte dashnia për dijen, i thirrte dashnia për të vërtetën, i thirrte dashnia për këtë vend, këto njerëz. Dhe kështu Kola bate këtë cejake, kjo profesori, për vitet tana, me paret e xhepit vet. Dhe këto janë herojt e mi, të cilët unë i kam në roman, i kam me emër me mi emër. Kolashta, Xhon Shllaku, me emër me mi emër. Sepse këto njerëz në mos një mënyrë, një tjetër, duhet me met në kujtesën e këtij populli. Nëse ky popull don me pas kujtesë. Njeriu thot me siguri edhe përveç se trilogji mund të shtohen edhe ka kaq material me sa duket sa që mund të bëhen edhe libra të tjerë.
Tu I fol për emnat, unë e kam zor me të thirrë Stefan vazhdimisht, sepse dihet që shokë e miq ndërto edhe unë thrasin tef. A munem? Po, patjetër. Okej. Ka një tef goxha, po themi të famshëm në Shkodër, që quhet Tef Palushi. Edhe ai është një ndër personazhet e librit tanë. Si e kujtoni? Po, të është Tef Palushin, me thënë drejtën, unë nuk e kam njohur personalisht, nuk kam pas, pra nuk na ka koincidu, pra I ka vdek herët, ka vdek shumë herët. Tefa ka vdek 40 vjeç, të si imagjinoni çfarë. Mirë, po tu marrë me Tefen, unë kam arrit sot e kësaj dite me kuptu se cilat prej batutave janë të Tefs originale dhe cilat janë njerëzit ja kanë vu Tefs. A mundeni dy? Po si, kam për shembull në roman një situatë shumë bukur, kur Tefa shkon në darkë vonë kafe të male, do në me hangër diçka, mirë po kanë maru tana, s'ka qa me hangër, edhe merrat e menyt kanë shkru me judini me dorë, prej kuzhinjerit, edhe kamareri, kur marote një artikull, I bite vizë. Edhe e merr Tefa menyn, e shef të mbushën me viza. Kishin maru tana gjanat. Edhe I thot, vjen kamareri, Tefi, thot, qa dënë? Desha, thot, një vizë gjate, I vizë shkurt. Për shumë, kjo është originale e Tefës. Po, një tjetër, për shembull, është rasti kur kanë ardhur në Tiranë, ka qenë kongresi I lidhjes së shkrimtarëve dhe artistëve të Shqipërisë, edhe vishin delegacione prej tanë rretheve, edhe dega e lidhjes së Shkodrës kishte çu delegacionin e vet, brenda cilës ishte edhe Tef Palushi si karikaturist. Kishin shku me zonë vend të Hotel Arbana dhe ai shefi I grupit që ndate dhomat ishin tana dyshe, për me nga cmu Tefen, se Tefa, ju du të dini, Tefa ka kënë ulok në pikpamje fizike, ka kënë një person që Zoti e kishte dënu në një farë mënyre, I thot, Tef thot, ti thot kishe dash thot me fjet me Tinken a me Fadilin, pra ishte fjala Tinka Kurtin, aktorin, apo Fadil Krajen, dramaturgun, për me nga cmu. Edhe Tefa I thot, kjo puna për me fjet me Fadilin. Si të qoftë, me që folëm për Tinka Kurtin, Tinka Kurti është një personazh I cili vjen dhe në mos ka bëjë natën e Krishtlindjeve, apo jo? Vjen dhe shikon në skenografin që kishte përgatit Zef Zorba, në shtëpinë tuaj, shikon se si është nata gjatë e Krishtlindjeve. Është pak a shumë kështu, domethënë ideja është se kur mas vitit 74, mas atij plenumit famshëm që ju e dini, plenumit 4, u mor vendimi me vendos zhurmusit, ne nuk mujtem me pa ma në televizor italin. Pra, televizori humi kjo kuti magjike me cilin fillon romani, e hum magjinë e vet. Ne mund shohim vetëm Tiranën, çka do të thonë me pa karikaturën tonë, apo me pa realitetin nëpërmjet një pasqyre të thyme, apo një pasqyre çorre. Dhe pikërisht në këtë moment, nga shtëpia fillojnë të largohen gjithë. Shtëpia jeme nuk është më kinema. Gjithë shkojnë në punë të veta dhe Zef Zorba, që ishte një prej personazheve dhe është një prej personazheve të romanit, thot fjalën e famshme të Sokratit, duhet ka koha thot që të jetojmë pa u vure. Pra të jetosh pa u vure. Si mund të jetohet pa u vure, këtë një zot e din. Por ajo çfarë është interesante është se Zef Zorba filloi me bë teatr në shtëpi. Ai ishte një person I inamoruar mas teatrit, kishte kënë regjisor në vitin 45-46 në shtëpinë e Kulturës në Shkodër, kishte vu në skenë Armikun e popullit të Ipsinit dhe Juda Makabet të Fishtës, për këtë arsye ishte burgos. Por pasioni për teatrin kishte kënë I jashtëzakonshëm tek ai. Kështu që ai përkthente tekste të një niveli të lartë artistik, siç është ky rasti I Thornton Wilder, Nata gjatë e Krishtlindjeve, që Allah sot e kësaj dite nuk ka vënë në skenën shqiptare ai tekst. Dhe ndërtohte një kuti drunit me buratina dhe mikët e kuti vendoste tekstin, ky lexonte tekstin dhe ne mizanskenonte. Dhe kishte përpara 5 spektator. Këtë punë e batet premten e fundit çdo mujit.
Dhe një në këto 5 spektatorët ishte Tinka me të shoqen, me Paloken, që shkoshin për me pa teatr të shtëpia Zevzorbës. Dhe jo vetëm që shifshin teatr, po ndëgjoshin edhe komentin kritik që ai bate autorit. Një gjë e jashtëzakonshme, ti thush sot një studenti dramës, unë jam pedagog, se teatri mund bëhet edhe në shtëpi, ai të merr natë, sepse ai kujton se teatri bëhet vetëm teatr kombëtar. Prandaj shkojnë tanë atje edhe myten te gropa malle dhe nuk nxjerrin më kokë. Ha? Ti thush se në kushte të tmerrshme diktaturët ka një person që ka bërë teatr në shtëpi para 5 vetëve, ato nuk arrin dot ta kuptojnë këtë punë. Ha? Nuk arrin dot ta kuptojnë se teatri mund bëhet në garazh të makinës, teatri mund bëhet këtu, mund bëhet kudo. Unë nuk du me hum temën, si të qoftë. Po. Tema, po themi, e një marrëdhënie të djeshme që mund të transportohet sot me shumë zorë. Ajo që du me pyet është, ka lidhje me Durrësin sadopak. Ka një shkollë në Durrës që quhet Beni Qeraxhia. Po. Në fakt, ju sugjeroni Beni Qeraxhia. Është Qeraxhia, po Qeraxhia nuk ka rëndësi. Po. Rëndësishme është Është i njëjti person. Jo, sigurisht, po themi për punën e mbiemrit. Beni Qeraxhin unë e kam njoftë kur kam qenë shumë i vogël tamam në atë kohë që ju tregoni për romanin tuaj. Ajo ishte mësuese, jepte edhe anglisht ndër të tjera, por përgatiste shfaqjet artistike të shkollave të Durrësit. Dhe unë e kam njoftë duke bërë prova me nxënësit e shkollës Nako Spiro. Beni Qeraxhia bashkë me një zotni tjetër që nuk ishte njeri i teatrit, që quhej Kemal Gjata, kanë përgatit edhe kanë hyrë në skenë me nxënësit e shkollës Nako Spiro, dramën Qielli Kuq i Tofik Çavushit. Ajo që kishte lidhje me mu, ishte se për herë të parë im vlla u njit në skenë me këto dy regjizorë që si ishin regjizor profesionist, edhe u bë aktor. Në herë gjanat lidhen. Beni Qeraxhia është jo pak në romanin tuaj. Po, Zysh Beni ka qenë një personazh shumë i rëndësishëm për fëminin tim. Sepse kishte rasti që motra e saj, Agja, ishte martuar në Çapalik. Pra e kishim në fis tonë. Prandaj vite Zysh Beni në Shkodër. Po pse ishte e rëndësishme Zysh Beni? Zysh Beni ishte e rëndësishme për një gjatë vetme. Zysh Beni kishte aftësinë me të regu në mënyrë të mrekullueshme. Zysh Beni 1 dhe Leo Prela 2 i vllai i Nërk Prel, si aktorit që ka luajt, ju mund ta mani mend të filmi Komisari Dric Gjyshin, apo të në fillim vers Baben, apo ku diun mjaft skena teatrore të tjerë. Leo ishte përkthyes i spanjishtes në shtëpinë botuese 8 nënor, ishte i spanjishtes dhe i portugalishtes dhe kishte një zot mrekullueshëm, kishte kënd tenor. Kishin bashkë me Nërken kishin lind në Argjentinë. Kishin lind Buenos Aires për shkak se jati kishte emigruar në vitet 30 dhe ato spanjishtën e kishin gjunanet. Kur kishin arma dhe në Shqipëni kishin mësuar shqipen e tjetër. Nëse pak rëndësi ka, vishin të dy. Leo Prajla me Zysh Benin. Tashti Zysh Beni Qeraxhia, që nuk ka qenë vetëm mësuese, sepse Zysh Beni kishte marruar në Torino për fiskulturë, ishte noshta e para femën në Shqipëni që kishte diplomu për kulturë fizike, por do ju them dy kuriozitete që ju noshta i dini, po unë do i përsërisë Zysh Beni ka qenë e para dhe noshta e vetmja arbitre boksi në botë. A imagjinoni një femën arbitre boksit, ka qenë Beni Qeraxhia. Atë zanin i qik. Arbitre boksit marr burr, midis dy burrave që rrahen. Se që ajo ishte trajner e ekipit volejbollit, ekipit notit, që ishte aktore, e tjerë nuk diskutohet. Arbitre boksit ishte Zysh Beni. Me i zot trash, të veshun, të pi cigare, aty shkoshin të shtëpia Zysh Benit në Durrës, kanë shku gjysat doktorave të Durrësit me mësu anglishten,
Apo jo? Ajo të shti bashkë me Leon vishin në shtëpinë tonë, dhe kur vishin në shtëpinë tonë, unë kisha fest. Pse kisha fest? Sepse ato tërgonin, ato dishin me tërgu. Çfarë do më thanë me ditë me tërgu, ose ajo çfarë unë kuptoj se do të më thanë me ditë me tërgu. Ato përdor kishin një intuit të papame për të përdor një formë gramatikore që quhet e tashmja e skalumes. E tashmja e skalumes do të më thanë kështu. Leo do të më tërgu një histori të vitit 65, do thote, ashtë viti 65, jam para kafes male, i veshur me i pardesut bardh, kur po vjen Beni Qaragjia i hypun biciklet, i dal përpara, i tham, po hajmo i ben ku po shkon? Allë jam thot, jam nistot për të kisha male, e nis për të kisha male, prej se po vjellon, dhe nistat e dy bashk. Pra, të gjitha foljet janë në tashmen, nuk ka asnjë folje në të shkuarën. Dhe mënyra se si ato e bartin histori dhe e bishin këtu përpara, ishte fantastike. Ishte fantastike. Unë e kam rujtë si një dhunti të rrallë, janë njerëz të rrallë të cilët dinë për me tërgu. Apo ja. Dhe jam përpjek me e fut në roman këtë frymë, veçanërisht e i pari, me e fut këtë të tashmen e shkuarës, prezentin e shkuarës, dhe me tërgu disa gjana që ndoshta janë tërgu bukur. Për shembull, kjo fotografia këtu që kena mrapa, është i fundmi arcipeshkëve i Shkodrës, Monsignor Ernesto Çoba, pikërisht në 67-ën, kur janë prish kishat, me familjarët e vet. Dhe është shumë interesante, është i fotografi kretë e zakonshme, por mu më banë shumë përshtypje, mënyra se si janë të vesh të njerëz, mënyra se si qëndrojnë të njerëz, ekspresionet që kanë. Janë të qeshun, po janë të trishtum, po janë të mëndum, po janë... është secili e ndryshëm për njëri tjetrit. Do më thanë, kanë të fundmit e borgjezisë, kuptimin e mirë të fjalës, kuptimin më të mirë të saj fjale, që kishin metë. Dhe që manera u shpërndan, u hapen, dhe unë kam pas mundësi për me taku, për me njoftë në njanin, jo bashkë prej këtyne, se sa si tipologi prej këtyne njerëzve. Për mi thanë, lexuesit sotëm, se na kena një racë krejt e mirë, me shumë virtyte, mendoj me shumë njerëzidhek. Dhe s'duhet milan me humë. Në të fotografi, njeriuve në rej njerëz që janë të lumtur, nofta dhe thjesht, sepse janë të pësu për një datë veçantë, po unë desha me pyet se nuk ish prej tyne, sidomos të rit, po kishin vështirësi në herë për të trishtimit, kishin edhe depresionin, kujtoj njërin prej tyne Rozar Dodmasej. Rozar Dodmasej është një figurë edhe shumë interesante. Kjo talloni që kena pas, e manim në talloni tanë, talloni me marë salamin e djathin e tjetër. E kam zetë dikun, e kam fotografu edhe e rujsi i gjanë që ja vlen bara. Për para se më përgjit, du me lexu me sot në alë, se shoftim bira tje në fund nuk dje arrin me lexu apo jo. Salam, mishi grim, lagja 10, bloku 2, maj, që e kanë maj, emrin bjem një higjet, shënim, talloni është i vlefshëm, brenda javës. Djath, lagja 10, ripërsëritet, vula, bloku. Rozari ishte një person i cili vinte për një familje nobel të qytetit. Them nobel sepse Gjergj Fishta e përmend tek libri i tij Anxhat e Parnasit në 1907, kur flet për një histori të kishës që pa shkruar Domnocnika. Thot Domnocnika një gjaku historin e kishës pa të shkru, e menim të ati do të maseut, që është e mira tonë këti dheut, e botoj stiku në Evropë, jo ma shumë 500 copë. Pra e përmend do të maseun si sponsorin e parë. E me të vërtet, njështu që ka kënë familja Turtullin Korç, na kena pas do të maseun, që ka lanë pare për kulturën. E Rozari ishte një pinjoll i do të maseun. Për çka është i rëndësishëm Rozari në roman? Është i rëndësishëm se Rozari më rrin një moment që nuk del mua prej shtëpijet. Arsyeja pse del prej shtëpijet është se s'kishte pantallona.
Rozari ishte largëmend si nuk ishte, si thote s'kam pantallona, se pantallona kishte çdo kush. Po jo, ai dote pantallona o me stof angles o me stof polak. Përndryshe ai me stof kombinatit nuk i bate. Ky ishte tështi Rozar do të masej. Tështi do thoni ju, a ban vakimor me kënë këtë vërtet? Po është e vërtet, po është e vërtet. Rozar do të masej nuk doli për shtëpia derisa vdiq, se nuk u gjete kun 1 metër e 10 centim stof anglez as stof polak. Dhe e mylli jetën e tij i kthjalt se ai nuk do ta ulte standardin e vet për asnjë arsye. Po, kjo është interesant, kjo është një foto shumë interesante që unë e du shumë, kisha dashur më thënë 2 fjalë se janë në roman të gjithë këto çuna. Kjo është ekipi i vllaznisë 72-shit. E një ky zot një jetu i dyti tu ku kam mausin unë, është Stefan Capaliku, mbrojtësi djathtë i vllaznisë AXM. Tashti unë i kam roman këtë sepse 2 vite përpara Federiku martohet. Dhe me qenë se do të mu martu, do të me ba një odë shtesë, se ku mu fut kë njeri, do të me shtu i odë. Tashti vishin tonë futbolistat, imaginoni futbolistat e Ligës Parë, që ishin kampion Shqipërijet atë kohë, me punu, me tulla dhe me laç për me ndërtu odën e gjumit të Stefan Capalikut. Dhe baba jem kishte shkru aty se ne kena pasi pus të shtëpia, që i kanë pas tanë, kishte shkru i tabel vend inalum për portiera. Cilin unë nuk e mersha vesh pse e ka shkru, e mon një herë e pyeta, po çfarë është kjo për portiera se hillen tha. A kupton, domethënë portierët janë shikoni pra se çfarë atmosfere ka pas ajo kohë. Dhe në romanet e mia, si në të parin ashtu dhe në dytin, do ta shihni kush ka dëshirë për me lexu, unë nuk jam marrë as me partinë, as me komitetin, as me sistemin, fare. Unë jam marrë me disa njerëz të thjeshtë dhe me mënyrën se si ato janë raportuar ndaj sistemit. Pra, as jam marrë me njerëzit e bllokut, se si ka menu me të shehu, me të birin e me tjetër, se më kanë interesu fare, as jam marrë me njerëzit e burgut, sepse nuk i kam njoftë, ka një realitet që nuk e kam ditë. Jam marrë me njerëzit e me hallës teme, me shpresën se njerëzit e me hallës teme munden me e thanë të vërtetën ashtu si çka kanë. Kanë bëjë gjithmonë përshtypje emrat që ne herë kujtojnë Simenonin, që thonë mylleshe për me shkru, edhe për 2 javë nxjerrte romanin e ri, po gjithmonë merrte një numerator telefonik dhe gjente emra për personazhet e veta. Po. Ka personazhe, është marketini, unë herë nuk arri me gjetë me mend këto emra të cilat ju i keni. Por ka një personazh që më duket jashtëzakonshëm, që është Cim Pinuci. Po. Cim Pinuci shiti veten e vet përpara se të vdiste, për fakultetin e mjekësisë, tjerat ja u tregon tefa. Po, është një personazh tilit unë i kam bërë një ndryshim të vogël në emër për shkak se nuk më takon për me hy kështu miradhec drejt për drejt tek identiteti i tij, po kjo është një personazh i vërtet, i cili ka një nano, një xhuç pra, që fakulteti i mjekësisë, me qenë se ai ishte i pamartuar, s'kishte tarshikimtar të tjerë, vendos për me e ble në mënyrë që mas vdekjes ta merrshin kadavrin e ta përdorshin për mësimin e anatomisë në fakultetin e mjekësisë. Dhe ai e shet veten e vet sa është gjallë. I merr paret edhe fillon për natë me pi në turizëm, edhe thotet që jam të hangër vedil. Pra, nuk i jap llogari kërkuj. Pra, kjo është një personazh. Pra, e rëndësishme është kjo, domethënë, se e pamë nga perspektiva kohës tonë, secili çmendet sipas mënyrës vet. Kjo mënyra se si çmendet Cim Pinuci. Nuk ka mënyrë tjetër. Dhe me qenë se jemi te kjo fotografia, unë do nalem pak te ky djaloshi këtu
në cep, ky arqujt Tonin Hoti, ose Nin Hoti, këta janë djemë të Dugajve të reja, tanë moshatarët e mi, në atë kohë, imaginoni, këtë djaloshi këtu, ky Nini, një djalë me sy bujqil, vendos një ditë me varatis. Edhe një këtë Ninin e vrasin në kufi, dhe një këtë Ninin e sjellin mes Shkodrës, ashtu me sy hap, edhe të lidhun me tela për zdeknit, koha e Ramizalis, për mi diftu njerëzve se shqika që ju nolë. Dhe i këtë unë e kam pa këte. Dhe me nej pa shkru këte, do t'ishte një mkat i madh. Si me nej pa thanë. E ke pati këtë rrinë pa thanë, rrinë pa tërgu. E kam qujt vedin, do më thënë, si një mkatar të madh, po të mos e tërgosha. Kuptoj Tefa, mendoj se ke plotësisht drejt, ka një personazh tjetër i cili është po kaq tragjik. Jo vetëm në romanin tënd, po tragjik edhe sepse gati kombëtarisht që të gjithë e njohin. Këtë njeri ju e shikoni për herë tënë, e fusnin libër, mas e keni shiku nga Maja Pemës, edhe shikoni që ai është të qenis në Gjergjef. Po. Ky njeri që po qeniste në Gjergjef, pranë oborrit të Tefës, quhet Frederik Reshpja. I kujto. E Frederik Reshpja pastaj është edhe 2 herë të tjera, po kaq tragjikisht, jo sa hera e parë, sepse s'ka lidhje. Po është edhe 2 herë të tjera në roman dhe unë nuk mundem kur të them ashtu si e thot Tefa. Frederik Reshpja është ky personazhi këtu, pra, dhe kjo është një foto e propagandës së kohës. Pra, Federiku nuk i ka si gjak të 2 fëmijë këtu. Do më thënë, a ba një foto propagandës shkrimtari, me qenë se Federiku shkruante për fëmijë, se sa i donë shkrimtari fëmijët. Fakt, Federiku as ka dash me ditë as për fëmijë, as për asaj sa ka qenë një person kontrovers total, një person shumë i çuditshëm. Këtë familjen Reshpja kishin sjell për me jetu të jerevia e shtëpisë tonë. Pra, shtëpitë shkodrane kanë pas një shtëpi të vogël në fund të oborrit, që kanë qenë shtëpia dikur mund të kenë shtëpia për shërptorët, mandena kanë shtëpi për me majtë të, po themi, zajeret, mandena si furr buke e tjetër. Në këtë shtëpi kishin sjell familjen Reshpja. Dhe kjo shtëpi koincidonte me qenë bashkë përballë dritarëve të dhomës të Gjumit. Dhe me qenë se në Shkodër tanë flenë zhek, si që dini, nana jeme ka multe me mballë mu me fjetë. Mi po fëmijët nuk dojnë me fjetë në drejke. Dhe unë kisha ata momentet e mija të ratis, si dosha me dalë me ikë, kur mersha me dalë, sa rusha vetë, a ka fjetë nana, s'ka fjetë nana, e shifsha se nana ka fjetë, mersha me dalë, dera ishte myllë, e kishte marrë qilësin. Atëherë u dote me dalë prej dritares, mu kap në prej fik. Dhe në këtë aventurë sipër, shof poshtë një person të veshur me bizhame, me një kanatiere, me i zinxhir ari, ka ma gjithmonë i zinxhir ari, duket që nisë në Gjergjef. S'kisha pa një teme dhe s'kam mujtë me pa një teme dhe s'kam pa kur një teme, një burë që nisë në Gjergjef. Ky ishte Frederik Reshpja. Ishte poeti, që niste në Gjergjef. Se për çfarë që niste Frederik Reshpja në Gjergjef, unë s'kam mujtë me kuptu kur, sepse unë isha kaq i vogël sa s'mu lejote me e pyet psehin e kësaj pune, por kjo është e vërtet. Frederik Reshpja që niste në Gjergjef dhe mu më duk një sken filmit ala Federico Fellini, ose ala Giuseppe Tornatore, vetëm në ato realitetet siciliane të tjerë mundën a me gjetë diku të shpikun në personazh të soj. Kjo familja Turkeshi, që e keni disa i kemi në salë. Disa i keni në salë. Po jo të foto, sigurisht. Këtë foto ma ka sjell Alban Gjata, një miku jemi ngushtë për Italijet, dhe e ka marrë si një shembull të asaj çfarë ka përfaqësu qytetnimi shqiptar. Edhe një kjo është foto interesante, kisha dashur me thënë 2 fjalë. I ky është doktor Naraci me të shoqen, më falni, me Esterina Naracin, pra doktori me të shoqen, me 11 fëmijë. Esterina ishte një italiane e metur në Shqipëni,
doktori kishte studiu në Itali, e ishin njoft atje, dhe këta janë tanë fëmijët e doktor Naracit dhe janë të gjithë muzikanta. Për i të pari dhe të i fundit. Kjo është një dasëm e bame në atë kohë. Bame u ullë dhe me bizedu se që kanë pas të në të pjata, a shumë e bukur me folë për ato mezet që kanë pas, tanat ftofta, akull, imaginoni, shikoni qarë murit ka mas shpinet dandri. Suvaja. Suvaja. Shikoni këto njerës tu që shikojnë mas gjamave se qa po hanë këto mrena dhe ca ka riga që presin krushqit. Kjo është një foto e jashtëzakonshme për me shpjegu komunizmin. Kjo është një grup muzikor, quhet Pranvera 72, është i krijuar vetiu në mahallën tonë, në 72-shin, pra në 72-shin njerëzit kishin kujtu se bota Shqipënia u hap, u liberalizu, etj. Këtu janë qa vajza dhe djemë të mahallës, një këtë personin i tu e kanë denu 18 vjetë burg, ka një kitarist i jashtëzakonshëm, Nikolin Kurti, kjo Bert Naraci dhe një kjo vajza një këtu, që quhet Viola Duka, unë kam në roman një histori shumë të bukur të Pjetër Gacit për te, që du me ju a thanë si histori të fundit për këtë dark, që të mos ju mërzis ma. Njësoj femen i tu i është kushtu kanga Kymarak. Kanga atë që njoftun e Pjetër Gacit, që shumë vetë kujtojnë sa kangë popullore. Në fakt, është një kangë që Pjetëri ja ka kushtu njësoj një tu. Kymarak i shkret. Kymarak, Maraku i shkret, lule ke emnin, lumi unë për ty. Se kjo ka emnin Viola. Lule ke emnin, lumi unë për ty. Pjetëri rrite poshtë, pite kafe, u qote heret i shkreti, pite kafe poshtë spis ti të zigzagu. Kjo zonja atë kohë, sepse sa po ishte feju dhe martu, shkote në punë, kjo e shikote, edhe shkru një këtë kangë. E shkru në kangën Pjetri, një gjoni sa shumë interesante, nuk ju mërzis ma, edhe nuk guxote me nxjerë në publik kangën për pa pyet shoqin e Violës. Dhe një dit pa njoft fare se kush është i shoqi. Interesohet kush është i shoqi, i thonë filani, i dit bukur, shkon, i del për para, i jep dorën, i thot, unë jam Pjetër Gaci. Allah i thot emrin e vetë. Unë thot, kam nalë, thot, për me të marrë 5 minuta ko. Po marrë, thot, naturisht Pjetrin e njifshin. Du, thot, si 5 minuta me arë, thot, nelë të shpia jeme, ka pas të katë dytë. Shpinë ka pas një piano, si puna, i kësaj pianinos, tu. Kanë shku bashk, ashtu ullë Pjetrin në piano, dhe i ka kënu kangën. Edhe tekstin e kishte pa vetë, Pjetri. Edhe i thot, i këtë kangë të shi unë e kam ba për grunë tanga. Dhe unë nuk e nxjerri këtë kangë, pa marrë leje, ose e shkyt është në sytë tamë në qosë ati. Edhe a i zotni i thot, po unë jam i në rumë, marë zotni Pjetri, i thot, që ti thot ke shkru, i kangë për grunë temë. Edhe kjo është historia e Kymarak. Ju falenderoj sinqerisht, por në tjetën kohë dua të ripërsëris falenderimet për, më kanë thënë me e thënë të plot, SIGAL UNIQA DEGA Durrës dhe veçanërisht Zojnë Mimoza Mele. Është kënaqësi dhe nder që sonte ne kemi të pranishëm këtu në Klubin e Artit dhe Kulturës SIGAL UNIQA Durrës, zotin Stefan. Do të shkëpus vetëm një fjalë në tërsinë e gjërave të bukura që ne patëm fatin të dëgjojmë sonte. Të dish me tregu. Të dish me tregu bukur, por dhe të dish me shkruajt bukur. Kjo është një gjë e mrekullueshme që ne të gjithë sot patëm fatin ta ndjejmë, ta kemi pranë pikërisht nga zoti Stefan. Kësaj mënyre të treguar i bukur dhe të shtuar bukur, të gjithë përmbajtjen që kanë të dy romanet që ne i kemi prezent sot, të fakteve historike, jetë njerëzore, vite njerëzore, që për një pjesë nga ne
janë të njohura dhe kemi dëshirë t'i dëgjojmë sepse janë jetët tona, por janë po kaq të vlefshme për brezat të tjerë që duhet t'i dinë. Ndaj, përsëri faleminderit zoti Stefan për gjithçka që transmetoni për brezat dhe këtë kënaqësinë e patëm mundësi ta kemi sonte. Do ta kenë këtë kënaqësi edhe ata që do t'ju ndjekin nëpërmjet televizionit, natyrisht, dhe ata që do të kenë në dorë 2 volumet tuaja të romaneve, të cilat do të jenë në të tretin dhe në të katrin, padyshim në sa unë dëgjova sonte. Faleminderit edhe një herë. Vetëm me thanë që është hera parë që shoh titullorohen shkrimtari Klubi. E kuptoj se pse jam nisë si shkrimtar.